në zgjedhje 5 me të Libofshës në 29 qershor 94, Burr besoi ka ndodhur ngjarja më e shëmtuar politike në gjithë Evropën lindore. Pra, në vendet ku pati tranzicion nga komunizëm ose nga një regjim monist në pluralizëm, ku militantët e Partisë Demokratike u futën në mitingun që bënde Partia Socialiste, në atë, keni pasur që një ditë për para e bënde opozita, dhe ditën tjetër e bënde majoranca, për një çështje lokale. Edhe zakonisht ju shonin edhe në përfusha ansore. Ata, jo, ishim në qëndër ku ka qënë shpia e kulturës e Libofshës, dhe ata dolen para nesh pra që mbanin... Kam lafin për qytetet, se për shumë Berisha kishte qef ta degdiste pëson të Alidemi në ato konë. Sigurisht, dhe ne donin në aqonin në një qerë dhe buz janice, histori. Ata kanë dalë aty për balë nesh, dhe në miting ishin kryesisht gra, sepse presioni ka qenë shumë i madh për ato zgjedhje vendore, që dhe sot e kësaj dite më çudit ajo epshi i Berishës për ta marrë se s'bën Libofshën në një palë zgjedhje kaq ku bie Libofsha më thotë. Përball Libofsha është përpara se të vesh në firë, në krahun e djathtë është Libofsha sot është. Po imagjino që mund të vritesh atë brenda bashkisë Fierit, por në atë kohë ishte komunë më vete. Vdiq kryetari bashkisë që kishim zgjedhur ne, prandaj u zgjedhë pjesëme. Këta kanë dalë aty përball grave dhe më falni që po e them, po hoqën pantallonat edhe mbathjet. Imagjino çfarë ekstremizmi. Gjëja më shëmtuar që mund të ndodhë.